do të japë një rast, do më thonë që në një tanë, të një nga misë të anë, një nga djemë të rritë, më thonë, të botës, le temi të lindjes së mesme, shkonë për studiua në Amerikë. Dhe a i personë të këtë cili kjo jeton, ishte një oficer i lartë ushtërije, do më thonë, edhe kishte një djalë, do më thonë, po jeta kretësisht jetë, jetë Amerikanë, do më thonë, jetë si që jetohet jeta në konceptin e përindin, pak ufizime pa, pa, për, dhe azje. Pak ufizime dhe atyrimet. E rëndësishme, bënë në disa organizime dhe merë pjesë këzot një, dhe më thonë në këta organizime të muslimanve, këllijonet tjere tjere, po ku në disa rrasi këshin ardhë dhe prindrit e fëmive. Dhe kujtoj dhe mendoj se mënyrës dhe si usolën e fëmijit me prindrit e tjeri, që ti është qështje teatrale, ti është loj me fjernë edhe nuk e besoj, nuk e mori si seriozisht, dhe më thënë. Një herë i thot, i thot, dialoshit i thot, po si ju thot, si, si që solët atë dit, ose atë disa nga ju, do të o, o, solën për e tyre në këtë mënyrë, këshu silën i gjithë i thot, a po nuk, nuk e mendojmë do të jetën, vetëm si në këtë mënyrë të silën e për Thot, me thëndre, thot, kam dëshimë, besoj se ishte edhe si lojka punë. Arënësishme i thot, mund të në vizitoshë. Thot mund ta marrë djalin tim me vetë po, thot mund ta marrësh djalin djalin me vetë. E rëndësishme shkon për të vizituar. Ku shihnin se si jati i djaloshit sillej me gjyshin. Ku shihnin se si ky sillej me tjatin. Nuk nuk e konceptonin dot domethën. Më Mënyra se si trajtonin mikun e ardhur dhe djalin e tij. Për shembull, ulëshin në takim dhe vishin për shembull njerëz të fisit njerë këta u habitën si ka mësi, ka shumë vizita. Se këshë marrë dhe që ka ardhë një nga Amerika, nga Amerika. Amerika, Amerika, edhe vini në vizitonin për të bërë mua betë djemë të ri, anglisht e tjere e tjere, mi po një gjë nuk ndryshon të tek gjithë, mënyra se si ule shim të më dhejnë për para, dhe mënyra se si gjithë rinë një aktivizojë për shërbim ndaj të më dhe. thot, personin që alma ka tërguar vetë, është gjukatës i lartë, thotë, Dhe një moment për shembull, vitet djaloshi, futej në shtëpi për shembull ose në divanie në në atë ba, në atë ulin e tyre. Në në atë ulin e tyre, tipike që e kanë, futej përpara dhe të, të rinj tanë kapshën të thoshin pritse do të, për para. Vinda i dhe do të, të, të futet babyt përpara. Vinda ai për shembull dhe donte të ulet në krye të vendit. I thoshte pritse ti duhet të rish këtu, se këtu do të ulet babyt. Do thotë 1 2 3, thotë e rëndësishme deshit vizitoj disa vende, shkoj vizitoj, tha ka mundësi unë të vizitoj Medinën, i një po mund të vizitojsh Medinën, dine, e rënësishme, ku shkojnë për typë më makinë, shkojnë djallohëshit atë një, për të në vend parë, i tha në, po, në aji djalli që po së të i tha ja, jo, thot, ti do të ullësh mbrapa, thot, baba ju do të ullët për parë, jo, i tha të këta e në regu, e imi këtu, thot, do të... Dhe më thënë, këshë mbeti mahnit, këshë mbeti qudit, dhe më thënë, do nuk ishte loja ajo që kishte parë në një moment caktuar në Amerikë, po ishte diçka. Ndikimi dishka... i gjithë kësaj besoi janë vlerat islame, vlerat fetare. Do feja e Zotit, do të thonë është vetëm një gjë që nuk toleron. Unë thash, shumë janë tekstet, si më thonë por mos më këtu shumë në mision fetar. Mjafton që thua, kënaësia e Allahut është në kënaësinë e tyre dhe hidhërimi i Zotit është një sikur mos kishte tekst tjetër për këtë temë, vetëm se ky tekst do të thotë po i kënaqë që Allahun po i hidrove ke hidruar Allah. Se në fund fare, domethën rregulla e jetës është bëj mirë atë që të ka bërë mirë. A ka njëri që neve na ka bërë më shumë mirë në jetë se sa kjo që ne sot i themi mosha e tretë apo pensionistët? Ata, domethën ata janë burimi i jetës.